Jam bërë të shmë 7 vite nga ushtrimi në qeverisën vendore me hartën e rejtë teritoriali. Dhe gjatë tyre viteve, sigurisht që reforma administrative teritoriali dhe decentralizimi ka qënë dy nga politikat publike më të rëndësishme dhe proceset transformuse të cilave, qeveria jonë ju ka kushtuar vëmëndi konstante dhe këmgullse në dy mandatet e para rrallës. Tashmë kemi kryuar edhe konsoliduar një lisacion bashkohor për mirë funksionimin e qeverisë vendore, përkatsisht ligjë organik të rësi shiri për vetë qeverisën vendore dhe për hertë parë ligjën për finansat vendore. Përveç kësaj, në këto 7 vite, mund të themi që kemi kryuar modelet sukseshme të funksionimit të bashkive. Sot, bashkit mbledhin më shumë të ardhur nga taksat vendore dhe kanë më shumë transferta nga qeveria, si kunder dhe një rritje të ndjeshme të transferta së pakushzuar nga budgeti shtetit po shikoja krahasimet në vite dhe shofim që transferta pak ushzuar për shumë për një sit e vetë qeverisë vendore është rritu në mënyrë progresive pas miratimit ligjit finansëve vendore. Qovëse në 2015-ën, pra viti për para reformës teritoriale, ka qënë 12.3 miljard lek, nërkon 2021-ën transfera ka shkuar 18.4 miliard lekë. Përveç kësaj edhe të ardhurat e veta, po të shohim ë tabelat ndër vite, shohim që është rritur rreth 124% shuma që kanë grumbulluar bashkitë nga të ardhurat e veta krahasuar me 2015 por gjithëse si decentralizimi vazhdojnë të mbetet dhe është në fakt një proces me dy ka, ku nga njëra anë vionë e do të viojë mështetja dhe partneriteti nga qeveria dhe nga anë të tjetër kërkohet një ndërgjesim, një përgjishmëri në rritje dhe performansë në dhenit shërbime në të qytetarëve nga anët e bashkive. Dhe këtu realitetet, kur vim dhe analizojmë bashkim-bashki, janë krecisht të ndryshme. Ndaj uh, sot, uh, kam kënesin që të shprej dhe njëherë vunetin e qeveris për të vazhduar dhe për ta konsoliduar reformën e decentralizimit dhe shenj e vunetit është dhe dita e sotën kër ne fillojmë për të hartuar sartegjin e re të decentralizimit. Por, të ndëruar kryetar, desentralizimi nuk është qëllim vetë vete. O është më një partneriteti, mi disë qeverisë dhe bashkive, dhe ka për qëllim final shërbime më të mjera ndaj qytetarë. Dhe si që thash, këtu kemi tërsi shalitetet ndryshme nga bashkia në bashkia. Unë mund të marrë vetëm rastin e bodgeve që kanë trashëguar dhe që për fat keq disa bashki i vazhdojnë dhe e thellojnë që kanë bashkitë në Republikën e Shqipërisë. Dhe këtu nuk ka asnjë justifikim për derisa kemi modele bashkisë që në pak vite kanë, arru, kanë arritur të zerojnë borxhin dhe kemi bashki që në këto vite e kanë thelluar borxhin dhe madje janë edhe në prag të falimentimit. Gjë për cilat do flasë dhe Ministra Finansatë, më gjërësisht. Pra, tu nuk ka justifikim që ne nuk kemi fuqi të shlujën bërgjët. Jo, për dhejë sa janë disa bashki cilat e kanë bërë këtë gjë, kanë qua në zero, e disa tjera që e kanë ullu në djeshëm, do të thotë që mundësit janë atje, por duhet një përgjishmëri më e la. Por si që thash, gjë e kërësore që limi në final i reformës decentralizimit, mbetet shërbimet ndaj qytetarëve. Kemi bërë sigurisht përparim në këto vite, ka arritur që qeverisja vendore t'i konsolidoj shërbimet vendore, ka modele ku shërbejnë shumë mirë ndaj qytetarëve, por mbetet akoma shumë punë për përmisim e shërbime dhe shpërdzimin e potencialeve që ka kryuar reforma teritoriale. Dhe këtu, mleni të bëjë një paralelizëm me atë transformim kolosal që ka bërë qeverisja qëndrore me shërbime. Sot, nga qeverisja qëndrore, prej një majtë të këti viti, ofrojnë 1.225 shërbime në përmjet portalit e Albania, ose 95% e shërbimeve që ofrojnë qeveria ofrojnë vetëm online dhe po të shofim si fluks të shërbimeve, nga një maj dhe i në të të qëshorë, janë 1.808.134 aplikime në portal të kryera nga 485.516 qytetarë në një muaj. Dhe të gjithë skeptikve që mendojnë që e, digitalizimi apo aplikimi i shërbimi në përmjet digitalizimi, në përmjet platformës online, është një instrument që mund të abërdorin vetëm tri, mund të ju them që 15% e këtyre 400 e ca mi qytetare kanë qënë të moshës 60 dhe në 70 vjeç. Këshu që ja jasolla këto statistika për të kuptuar që kemi ardhë një fasit dhe ne me, që, me shërbimet në qeverisjen vendore, duhet bëjmë një kapërcim të malë, një kapërcim që si që kemi bërë edhe me shërbimet qëndrore, të qeverisë qëndrore. Dhe kjo është pjesë e vizionit tonë, e vizionit tonë qeverisë për një revolucion digital të cilët pa diskutim që ne do duhet ashtrim edhe në, së bashku edhe në nivelin vendore. Sigurisht që të gjitha rritje që një bërë dheri tani me donatorët, me qeverin, vetë bashkit në lidhje me përmisim në shërbimeve, të gjitha këto do t'jen pies e këti rukëtimi drejt kalimit në shërbime 100% digitale në nivel e, vendor. E, sot janë mesatarisht edhe 70-80 shërbime vendore që ofrojnë nga sportelet me një ndales në 52 bashki të vëndit. Dhe nga janari dhe në maj 2022, kemi rrëth 20.498 aplikime për, nga qytetarët për të bërë këto shërbime. Gjatë këtyre viteve, pra dy viteve që pasojnë, me një strategji dhe me mbështetjen e akshit si një institucion që do të koordinojtë gjithë të përpjekën tonë për të kaluar në qeverisën digitale edhe në nivel vendor, duke hapur një faqe të re në portalin i Elbenja që do didikohet dedikohet tërsisht qeverisjes vendore, ne gradualisht kemi planifikuar që brënda një kohë një vitje gjusë dy vitesh, të bëjmë atë transformim në nivel vendor që kemi bërë edhe në nivel qëndror. Dhe mendoj që mbi këto shina duhet ta ngrejmë strategjinë tonë të decentralizimit dhe të qeverisjes vendore për vitet e ardhme, pasi siç u thash, decentralizimi ka vetëm një qëllim, jo atë në vetvete, por shërbim më të mirë, më të cilësor në kohë më të shpet ndaj qytetarve. Dhe kjo vjen sidomos në një situat ku aplikojmë një ndarje të rejë administrative teritoriale dhe që do të jetë në funksion të të heqes barierës e larkësis që mund të kenë sot qytetarët nga zyrat ku shërber, duke kaluar tërsisht në një shërbim online dhe duke mos patur më nevoj që të bëj një rukëtim gjdoj qytetarë për të marrë një shërbim në një zyrë të bashkisë apo të njësive vendore.